nuk dua ta petë më se nuk dua debate me asë kërkën tjetër. Okej, mirë tullin. Nuk më pëlqen debate. Ajo që ka humbur, ka humbur. Dhe unë s'kam nevojë pse më duhet me mashtru për një gjë që mua më ka humbur. Kaq. Ama mos tu çeke mor. Mua kur më humb diçka, duhet ta pranoj. Yes, po fulan që më ka humbur dhe kaq. Nuk ka të bëj fare me emisionin. Aha. Mirë. Dhe aty kemi qenë unë, ti dhe disa persona tjerë. Ato persona tjerë t'akuzojnë ty, tash çfarë fajt kam unë? S'është fajim, zemër. Ama unë e kam vdekje kur mashtroj njerëzit dhe nuk e tërgojnë ngjarjen reale në vende tjera. E po ti aje që kime hunger, para gjykim, pse ja le tjetër kojna? Unë e para gjykim s'ka me hunger hiç fare, okay. S'ka me pasa gjëja ime. Ata e din Zotin, nuk i din asë. Pikërisht, lërja Zotit dhe mbyllëm me këtë temë. Dhe mbyllëm me këtë temë, lërja Zotin. Ja, la Zotit. Nuk ka kushtu shumë, nuk është e kushtushme, por është një gjë që mune pata dhurat. Okej. S'ka lidhje me kushtimin, a? Ha? S'ka lidhje me kushtimin. S'ka lidhje me kushtimin, po ka lidhje që mua më përdhurat dhe unë e desha gjëntime. Kaq, në ato vënd ku ka humbur, ke qenë ti, ka qenë Miri dhe unë. Ti ke qenë që ma dhe, ku shkili? Miri. E thjesht, është konkluzion shumë i thjesht. Kaq. Unë e këtë temë zdo të hapë ma. Do dalin një ditë, i ditë unë pres, dalin, gjitha gjërat. Nuk është dalin. Nëse e ka e pa qa unë gabim, të kam akuzu kotë, kërkoj falje. Ama logika ime më qonë dhejtë e asa gjës. Okay. Flas logika, unë nuk as të akuzova si. Më thaj që ma ka thënë tjeti, ma ka thënë tjeti, ma ka thënë tjeti, të thash logika ime më qonë dhejtë rrugës. Leja kujtës mikrofonin. Pa tjetër. Miri kujtës mikrofonin. O shëqy zotit si na kënë vunë qitën se më makinë zverrëp në e herë. Të shë mëra pa direkt. U mësove shtash. Me vunë. Asë unë zve, asë një herë rip. Dhe kam kejsh me rip. Sa, vo zdi gjësa? Ki patent? Pa. Më ndaluan gjithë ma për ripin, thot, si se ver ripin, i tem, po i di regullat i tregoj regullat policit gjatë, me që unë jam me shkurtër se gjithë. Jo, duhet të jesë. Jo, vetëm këtu në Shqipëri janë që të gjanë, përveç që të rinë se kanë problem me zemrën. Edhe me mushkërin, me primarja. Për shumë nuk kam probleme anke. E më duke të kur më mbyt të ripi. Po duhet të marrë një rekomendim nga mjeku. Asë një herë si të rinë. A disa kushtot të ripi e? 150 metri. Sa nësë është? Po e zëtë me bënë aksident pa rëpë bënë. Angjir. Hajde ullo, ti hitë për që po flasën? E gjetëm për çfarë po flasim? Se ke qenë prezant. Kena i gullu le deshë në mëru që të rilejë që pashtë më. Në që sa ka i gzdia s'ku është? Ma, për çfarë për ju duhet juve lërë, nuk është është këdo ma kuqa, është në banjë të bo dush. Nëse diskutoni... Jo ka bo dush. Nëse diskutoni më këtë të... Është të bo dush atje, ose është në banjë. Gjysore ka që ka e, se s'ka shumë. Gjysore ripi Ferezaj në Prishtinë. Po gjysore është tu marrë punë të veta që është në tualetë. Ashtë atë gjë që dhe afurë. E marrë me gjëtësi. Po të... Ka punë, unë vënojmë dy orë ku filloj e rruaj me kruaj me bojmë dy orë. Du me bëmë i ka. Si fëj. O të leja. Po. Shëmoni. Po për po. Jo, ishte falë më falë. Jo, ja, nuk folë banal. Qëta? Nuk folë banal, jeta unë. Në to që me legoja, nëse zjatë ma. Qepe. E më nga përsh lullë. E se i ka rënë fletët që asaj. Ka rënë pëndët. E mëti i ka rënë për fillime. Pëndët. Po për gjina, nga që si duke të lozë, më ndurë. U qëtësove rënë e sa? Jo. U qëtësove. Qëtësove, karamele. Karamele zana, vjen nga tirana peshkopica, nëmi do t'i... Qëtëso? Buku kjo piktura zohë. Nuk ka vlend të kthesh ti këto përgjigje. Pse po m'gacmon? Jo, pse po m'gacmon, mua mos më thuaj pshije se për detyre ke. As ti, as ai, as ni. As ti, as ni. Tash nuk e ki për detyre mi bodhë dhe t'pun. Se tani ti po anë ku është, Gjesë.
Jo, un po ankohem po, po fshij. Sepse duhet të ngresh ty nga krevati. Jo, për këtë s'ka gabim, për atë tjetër ne rrim se ka kush pastro, ajo ishte gabim. Ona? Të dyja ju bash, ti bash ja, në këtë. Ja, s'ka shans. Ona. Piliverse. Ja, ja, s'ka shans. Është mbështetja. Po, të ngrihet. Dale, është mbështetja. Ja, ona sa se po fshij, ditën e grimit se kena pos bash me mirë. Jo, valla, valla, nuk bëj nuk bëj punë. Kena pos bash me mirë. Kur vi, kur vi zëvon baba, dy llafe kam në zëvon baba. Çu kalon, se kam punën çik me zëvon baba. Çu shko dy veta dhon grimit. Çokolidhje. Jo, do të ta dalim në gjë. Po ajo grimin e banjën për çdo ditë. Ta shohim. Kë jo më për se cili bën detyrën e vet. Banjën e kot tjetër kush? Grimin çka të. Po jo më do vini me radhë te banja më. Të gjitha. Jo në zvi. Po jo, zvien ti. Jo, shonca me banjën. Normal se keni gjetur. E kum lënë banjën në harxhi. Po se i lini neshte dhe brekt atje. Ju edhe i jeni gjetur. Po rrethë se po hekte. Si pse po jekun? Do vëmë në banjë, më si lihen neshta aty më. A jeni interesim? Neshte sa